Push it better, push it better. Thank you.
Gel gel sen de gel. Jag tror inte så mycket mer, bra kom. Amis. Përshëndetje Jasha. Bane një papa. Si ki me dhe internet për qatë mund, si e ka lehën dhe të mirë? Okay. Qëta. Plus e kamerën, a si të e patë një qëzua?